Telefonon? Pi Zvicre. Nga Zvicra. A ke mendu që nëse vendi shkon në zgjedhje, kë kishe zgjedh ti? Po, mëra, kom mendu, kom mendimin gaqe. Po? Unë për Albinin, për kërkon jo. Vetëm për Albinin. Vetëm për Albinin. Çka mendon për Albin Kurtin më thuaj? O, ajo është patriot i mirë. Ajo është shumë, shumë besnik ajo është. Nuk o së këta se i ka kap ta shtuta se për të më ja morë pasonin shtetit. Ata janë pasolun korriz popullit e tash populli më s'më argë me të qarë, po ku jam unë, ku ujt jam? Unë shkoj ka të shkoj unë në vendin e kom në vend temin, aty ku kom lind. Nëse mban zgjedhje të vjen këtu, po? Apo? Po, o vallaj, po. Po, në sot. Jo marrë, veç pra, kur s'kom votu për kënd? Pesë dalë Albini se jam muaj një nati tonë, krejt. E he për një herë që ky e, të inshallah, ky nuk lasdrohet se kur tjertë. Po. A ma mirë Vjosa apo Albin Kurti? Valla edhe Vjosën e kom për krah, kom votu për ta, veç se di do punë pa lidhje i boni, më shefcina ato e keq i boni ato punë tradhti, nuk bën me tradhtu kamin. Çka ka bua Vjosa Osmani sipas teje? E, o leo me Edi Ramën, Edi Ramën e din krejt një se ai se do Albina se do Kosovën.